Mandatarii për përbërjen e qeverisë dhe lideri LSDM-së Zoran Zaev mbrëmi publikoi emrat e kandidatëve që i propozon partia e tij për ministra në kabinetin e ri qeveritar. Zaevi në konferencën për media në selinë e partisë theksoi se bordi qendror i LSDM-së në seancën e djeshme vendosi t'i propozojë Radmila Sheqerinskën për ministre të mbrojtjes, Oliver Spasovski punëve të brendshme, Dragan Tavdovski financave, Nikola Dimitrovi punëve të jashtme, Renata Deskoske arsimit dhe shkencës, Guran Sugare Evski transportit dhe lidhjeve, Lupço Nikolovski bujqësis, Mila Carovska e punës dhe politikës sociale, Damian Manchevski shoqërisë informatike dhe administrat, Robert Alagjozovski kulturës, Koço Angjushev është propozuar për kryeministri çështjeve ekonomike, ndërsa Edmond Ademi, Robert Popovski, Adnan Çahil, Samka Ibrahimovski, Zoran Shapuriç dhe Zorica Apostolovska për ministra pa dikaster, dy dikastere qeveritare i shëndetësisë dhe veçqeverisjes lokale duhet i utheqin kuadrot aleancës për shqiptarët. Kryetari LRPDSH Zjadin Sela deklaroi në konferencë për media se partia e tij ka vendosur të jetë pjesë e qeverisë, pasi siç tha ai, nuk duhet të bëhemi alibi për vazhdimin e krizës politike dhe të shkohet në zgjedhje të parakoshme. Mendimi ynë për të bërë pjesë e qeverisë ka të bëjë edhe me atë që nuk duam të japim alibi, dhe të bëjmë lojra politike në mënyrë që pastaj të vazhdoj kriza politike dhe të shkohet në zgjedhje të parakoshme. Partit nga koalicioni i ri qeveritar kanë mbështetje prej 62 deputetëve në kuvendin e 120 anëtarëve, ndërsa do të kenë edhe përkrahjen e lëvizjes Besa që do të jenë 67 deputetë.